ere ftohtë e natës, që hyn nga të gjitha anët e që arrin derin e eshtra. Ca krevat, karrike, mbito një plasmas, është kulmi vetëm i nënës sajshe, e cila jeton në lagjen shut këtë shkupit. Kjo është historia rëngjethse e saj, pas një kusht elementar për të quar një jetë normale njërzore. Ajo tash më tremuaj, zvarrit kohën në këtë gjendje, duke u gdhire ngrysur në të ftohtë, me shpresë se dikush do të ndihmoj. Nuk është larg as dhimbri, në çdo an ku të hedhësh sytë, nuk mund të shohësh gjë tjetër veç se gjendje të rënduar në të cilën është detyruar të jetoj. Në vend të bukës, barku i kësaj nëne mbushet me frikë e dhimbje. Nuk rrit këto në polita, s'ko jetë. A ju një mund dikush? Kukus, hiç kukus, te sot kukus valla jo. Ja, hit cu jo. Ce se ia? Po. Când ne fnim, po fnim me țara, pa când ne pa țara pa fnim tati. Cum e mea machet care crema ce te stai cum, să mă gost am tu, să mă ugni am tu. A doar ce tati. Să mă bu. Cum e moita. Hai să ia pa, nu ne dim ne un pe eu să stai nare. Më parë, rëfena jo ka jetuar me qira, por gjendja vështirë financiare ka pamundësuar që ta paguaj atë. Sikur të mos mjaftonte kjo, nëna Aishe thotë se asaj ja ka mbledhur edhe ca orendi të cilat i ka shfrytzuar më parë në shtëpinë ku banonte. Mu më ka pru milicia, më kam pru këto. Milicia, pa dhe që kom net për jasta. A dhe kom net dhe javë dhe kom për jasta kom neta. Këtë dhe din halë këtë kësit, nuk s'kajmë të heka. Së kom ma dim, dim se jam këto. Spata më parë, kome ma parë, penzis më arku, gjos më arë më trajnë eqë. Varfëria absolute nuk është e vetëmja padrejci e jetës ndaj saj. Djali më i vogël i saj, rreth në 20-ave, është i shtrirë në spital, për të cilin kujdeset vëllai më i madh. Ndihma sociale për 1200 denarësh është e vetëmja ardhur e kësaj gruaje. Nëna Aishe kërkon ndihmë për njerëzve të vullnetit të mirë.